140 pro. Petrit Vasili, kreu i grupit parlamentar të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, deklaron se konsensus i arritur për reformën e drejtësi e bën më të fort koalicionin qeverisës. A i ka komentuar edhe deklaratën e kryetarit Meta, i cili u shprehë në fillim të seancës plenare se do ta votonte dhe pa konsensus reformën, por do të jepte dorëheqjen nga posti i kreu të kuvendit. Qëndrimi i tij ka qenë shumë i qartë. Një reformë e cila miratohet në mënyrë të njashme me 94 vota, do të kërkonte një qëndrim politik i cili ishte ai që ju citoni. Besoj që 140 vota e kanë edhe përgjigjen brenda dhe për pyetjen tuaj. Konsensusi nuk besoj se rrëzon koalicione, sepse besoj që konsensusi nuk është një ditë ndarje, por është një ditë bashkimi apo jo. Ne kemi votuar të 140 për reformën e drejtësi, ku të gjitha votat e përbashkëta të PS-së dhe të LSI-së kanë qenë në atë sallë dhe besoj që edhe këtu ka një provë të se si mund sillesh në mënyrë të përgjegjshme në politik jashtë çdo lloj llogarie të vogël. Për Vasilin, votimi i dieshëm unanim tregon se ky ishte një vendim unikal i politikës shqiptare. Besoj që sot komunikimi ynë së bashku është për një çështje shumë të madhe që qëndron mbi koalicionet, mbi politikën e ditës, pavarësisht nga dëshira juaj për të rregjuar politikën e ditës. Unë do ta përjetoj si të 3 milion shqiptarë të tjerë si një ditë madhe ku për herë të parë edhe unë si politikan jam ndier shumë mirë që politika e vendit tim është e përgjegjshme dhe politika e vendit tim e do atë dhe unë. Vasili gjithashtu vlerësoi dhe rolin e ndërkombëtarëve në arritjen e këtij konsensusi. Roli dhe eksperjenca e tyre, theksoi kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndihmoi së tepërmi për ndërtimin e kësaj reforme në drejtësi.